Shikues së nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Për nesër është caktuar vazhdimi i seancës konstituive të kuvendit. Kryesuesi i seancës, deputeti Adem Mikullovci, ka paralajmëruar befasi, ndërkohë që përfaqësuesit e koalicionit PAN kanë paralajmëruar se nuk do të marrin pjesë as në seancën e radhës, pasi kanë kërkuar konsultime shtesë. Seancat e kaluara dështuan pasi që deputetet e koalicionit fitues të përbën nga Partia Demokratike Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, që njihet me shkurtesën PAN, nuk ishin të pranishëm në salën e kuvendit për të propozuar kandidatin për kreun e kuvendit. Kryesuesi i seancës, Adem Mikullovci, ka paralajmëruar befasi. Nëse nesër kemi kuorum, unë do t'i hap dy tema, por kuvendi do të punoj gjysmak, por një pjesë do të punoj nëse vërtet ka kuorum. Do t'jetë një propozim interesant i një deputetit të LDK-s, a i ma ka kërkuar edhe një tem timën që do të bëj publike e që do t'jetë befasuese, gjithmonë nëse kemi kuorum. Pal Lekaj, nën kryetar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka paraqitur qëndrimin e koalicionit PAN. Ne kemi bërë të qartë se pa takime konsultative, pa takime të gjithë spektrit politik dhe grupeve parlamentare, nuk do të marrim pjesë në seancë. Gjatë javës, i nominuari për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj, ka paralajmëruar se gjatë 10 ditëve të ardhshme pritet që të konstituohet kuvendi Kosovës dhe me pas të formohet edhe qeveria e re e Kosovës. Tani jemi në tendencë ose në përpjekje që të rikthejmë seancën. Seanca rikthehet pas dakordimit të partive politike, por nuk mund të kthehet një anshëm. Dhe mendoj se duhet të shfrytëzohen konsultat për dakordim për seancë. Ka teren, pra 10 ditë nga sot, ka teren për mbajtjen e seancës, por nxitimi dhe thirrja e seancës një anshëm nuk është zgjidhje. Derisa koalicioni PAN insiston në takime konsultative prej nga presin të caktohet edhe data e vazhdimit të seancës, Levizja Vetëvendosje dhe koalicioni LAA nuk janë deklaruar kundër vazhdimit të seancës, të thirrur për nesër nga kryesuesi Adem Mikullovci. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, në një postim në Facebook ka shkruar se koalicioni i LDK-s nuk është duke bllokuar krijimin e institucioneve, por se situatën po e mban peng koalicioni i PDK-s. Të gjithë ata që kanë iluzione se me zhagitje të proceseve para apo pas zgjedhjeve lokale do të ndryshojnë qëndrimin e LDK-s, mashtrohen kot. Në asnjë rrethan nuk bëjmë koalicion me PDK-n për qeverisje qendrore. Sa i përket vetëvendosjes, do të kërkojmë që t'i qartësoj qëndrimet për shumë akuza, sulme dhe veprime dhunshme, por edhe për çështje programore. Në ditët në vijim, do t'i adresojmë çështjet specifike. Ndërkohë, gjatë vizitës në Prizren, i nominuari nga koalicioni PAN për kryetar të kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, ka thënë se Kosova brenda 10 ditëve do t'i ketë institucionet e reja. Përfaqësuesit e ambasadave të vendeve të Quintit në Prishtinë përmes një deklarate të përbashkët ja kanë tërhequr vërejtjen liderëve politik në Kosovë se duhet të japin fund blokadës politike dhe të ndërmarrin veprimet e nevojshme për krijimin e institucioneve. Në deklaratën e ambasadave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar, shpreh brenga për situatën politike në Kosovë. Kosova është duke u ballafaquar me shumë sfida, ato të tanishme dhe ato afatgjata, duke përfshirë këtu programin e fondit monetar ndërkombëtar, situatën energjetike, por edhe nevojën për zhvillim ekonomik, fuqizimin e sundimit të ligjit, perspektivën evropiane dhe marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë. Qytetarët e Kosovës meritojnë një kuvend dhe qeveri për t'u ballafaquar me këto sfida. Është përgjegjësi e liderëve kosovar t'i krijojnë këto institucione, por edhe të ndërmarrin reformat e nevojshme që të parandalojnë blokadat të tilla në të ardhmen. Shpresojmë që liderët kosovar, si në politikë ashtu edhe në shoqërinë civile, do të prinë në zgjedhjen e kësaj çështje duke ofruar propozime konkrete. Një parim primar dhe i rëndësishëm është se deputetët e zgjedhur në kuvendin e Kosovës duhet të marrin pjesë në seancat e kuvendit dhe të lejojnë fillimin e punës së saj, thuhet në Kumtesën e Shteteve të Quintit.
Ndonëse ishte paraparë që ura mbi lumin i bërë të hapët për qarkullim të automjeteve më 10 janar të vitit 2017, kanë kaluar tashmë 6 muaj që kjo ur ende nuk u lirua plotësisht. Zyrtarë të komunës së Mitrovicës së Verjut kanë pezulluar punimet në pjesën e tyre, me arsyetimin se ende nuk ka ambient të sigurt për zhvillimin e punimeve. Zyrtarët e pjesës jugore thonë se këto shqetësime nuk qëndrojnë, ndërsa zyra e BE-s pret që punimet të rinisin shpejt. I ideuar që të lidh Verjun me jugun dhe të mundësoj qarkullimin e lirë të qytetarve, projekti për revitalizimin e urës mbi lumin i bërë në Mitrovicë ende mbetet i papërfunduar. Ndonë se punimet në pjesën jugore kanë përfunduar tërsesht, në pjesën veriore janë pezulluar me vendim të kryetarit të Mitrovicës Goran Rakic, i cili ka thënë se punimet po i ndërpresin për shkak të mungesës së sigurisë në këtë pjesë. Shefja e administratës komunale në Mitrovicën Veriore, Adriana Hoxhiç, bëri të ditur se komuna ka bërë kërkesë që të rritet prania e forcave të sigurisë në afërsi të urës kryesore në mënyrë që, siç tha, të mundësohet vazhdimi i punimeve. Arsyeja e vetme pse komuna e Mitrovicës Veriore ka insistuar që të ndërpriten punimet në urën kryesore është mungesa e sigurisë, si dhe disa incidente që kanë ndodhur në këtë rajon. Është e pakuptueshme që nuk kemi marrë mbështetje konkrete nga ana e institucioneve relevante, kur bëhet fjalë për rritjen e pranisë të gjitha atyre institucioneve që do duhej të merren me sigurinë, dhe këtu e kam fjalën për Euleksin, policinë e Kosovës dhe përfaqësuesit e KFOR-it. Kryetari i Mitrovicës së Jugut, Agim Bahtiri, thotë se ky arsyetim i komunës së Mitrovicës Veriore nuk qëndron. Siguria kurrë në jetë nuk u kanë më mirë se tani që është në pjesë dyonte të pjesës edhe të Veriut edhe të Jugut, dhe kjo nuk qëndron fare bashkë hiç. Ne kemi biseduar edhe me apostullovën, ku kemi rritë edhe sigurinë e Leksit dhe KFOR-it, por edhe sigurinë e policisë për anësim, dhe kjo nuk qëndron fare hiç. Zyra e BE-s ndërkaq pret që ky projekt të vazhdoj sa më shpejt. Projekti i Bashkimit Evropian për revitalizimin e urës kryesore ka filluar në vitin 2016 dhe në mas të madhe po përparon. Një rezultat tjetër i marrëveshjes së dialogut të lehtësuar nga Brukseli parashet krijimin e shtegut përkëmbësor në rrugën Mbreti Petër, në veri të Mitrovicës. Bashkimi Evropian pret që të dy projektet të përfundojnë së shpejti. Po që thonë qytetarët, andjejnë siguri të plot për të lëvizur në të dy anët. Të lashe ka është dështet, po shtypë që me thonë diska madhore, sa në të kjenë. Në kjenë veqë që i zmadhojnë njerëzit për vizisit e tyne, politikat, ju përshinë vetë për përfitime territorialit, ndryshum, shemull, gjdo politikë, shemull, parti politike, që ja, ja kështu ja, se unë jetaj këtë edhe, adin edhe, edhe në nëma mirë, së më në medita të api Prishtinë, shemull, me dhe në deklarata për siguri, ku ne jetojmë këtë, se këtë është zhvillohet tregu multietnik pa problem. Ne jetojmë jashtë, jetojmë, por kemi orën të, jemi orë, në sua dona jetojmë atje, levizim shlirë, ditë, natën, 24 orë, edhe onët veriore me makinë, me gjdo sanë është banë që duhet, apë, s'ka nga s'kosh për që më shqetsu për asë i gjohë, heqë. S'ka pëse më të utë se njerës janë edhe këta, edhe ne. Tëri tash së t'ka ndodhë nëjë problem. Ku gjohë, heqë? Paj për levizin, shto lërë shumë njën të leviz, po siguri s'ka alo që shduhet. I që me thonë. Zyrtarë të policisë të Kosovës në rajonin e Veriut vlerësojnë se gjendja e sigurisë është e qëndrueshme. Gjendja e sigurisë pra qytetit kryesor është e qetë dhe stabile, ndërsa sa i përket incidenteve të parashtruara nga pyetja juaj, nuk ka ndonjë incident kësaj natyre në zonën e përgjithësisë së drejtërisë së Jugut. Projekti për revitalizimin e urës, Bashkimit Evropian i ka kushtuar 1.500.000 euro. Ura ishte para parë që të hapej për qarkullim të automjeteve më 10 janar të këtij viti. Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prishtinë adresoi një varg akuzash ndaj qeverisjes së kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti. Zyrtarët të kësaj partie akuzojnë Ahmetin për keq përdorim me buxhetin e Prishtinës dhe humbjen e mbi 100 milion euro. Ndjekim deklaratën e Muhamet Selmanit. Komuna e Prishtinës për këto 4 vite ka planifikuar një buxhet për 305.52 milion euro. Mirë po, nga performanca e keq dhe kesh menagjimi, shpendi ka rritur të shpenzoj vetëm 204.47 milion euro, duke lënë kështu 101 milion euro të pashkënzuara. Këto shihet se Komuna e Prishtinës për këto katër ka pasur në dispozicion këtë buxhet, mirë po nuk ka rritur të realizoj. Si rezultati kësaj, ne kemi shumë humbje në investime kapitale, furnizime për modha, shërbime,
subvencione për kultur, rini, sport, subvencione për bujtësi dhe shumë investimet e tjera. Nëse një kryetor komune dështon të realizojnë bi 100 milion euro investime, që i veti ka planifikuar, atër kjo nuk ka asesi të quen ndryshe përveç se një kryetori dështuar, ku dëmbelsisë të ti i kanë parë shërë në gjithë qytetarë të Prishtinës. Ndërsa kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti është kundër përgjigjur degës së Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë, e cila sot e akuzoi atë për keq përdorim të parave të qytetarëve. Ahmeti në një postim në rrjetin social Facebook ka shkruar: "Kur të akuzuarit për korrupsion e uzurpator të tokave flasin me akuza për komunën tonë, e di që jemi mirë dhe në rrugë të drejtë", ka shkruar Ahmeti. Ashpërsimin e gjuhës në vazhdimësimi dhe zyrtarve të PDK-s dhe vetëvendosjes, njohës të rrethanave politike quajnë përgatitje për zgjedhje lokale, por edhe mundësis për zgjedhje nacionale. Thonë se akuzat e ndërsjela janë bazë për hetime nga prokuroria. Ka ditë që është ashpërsuar gjua ndërmjet zyrtarve të vetëvendosjes dhe të atyre të PDK-s, sidomos në nivelin lokal. Njohës të rrethanave politike, duke quajtur këtë gjuhë denigruese dhe linçuese, e lidhin me zgjedhjet lokale. Gjuha e cila është ashpërsuar ndërmjet vetëvendosjes dhe PDK-s më shumë ka të bëjë me nivelin lokal, më konkretisht me komunën e Prishtinës. Mirë po, kjo po duket që është më shumë një strategji e PDK-s për ta zvoglu rritjen e vetëvendosjes, për shkak se nëse ndikohet që në Prishtinë vetëvendosje të ketë një të kurrje, atëherë kjo do të reflektohet edhe në një nivel të përgjithshëm, kështu që PDK po bën strategji pak më afatgjatë dhe jo vetëm për zgjedhjet e tanishme lokale. Edhe ne po shohim PDK-n, sidomos degën e PDK-s në Prishtinë, që e ka të njëjtën, si më thonë, formulë të akuzave, sikur se ka pas lëvizja vetëvendosje për nivelin qendror, respektivisht për zyrtar të PDK-s në nivelin qendror. Pra, këto i po ngjajnë si veja vesë, që thuhet, edhe akuzat në këtë rast zyrtarët e partive politike nuk e kanë shumë të rëndësishme që t'i faktojnë. Kryesori është që ato t'i shprehin në publik dhe pastaj të provojnë të ndikojnë edhe në marrjen e vendimit nga ana e qytetarëve në zgjedhjet lokale. Ndërsa politologu Ramush Tahiri thotë se gjua e shpërsuar mes PDK-s dhe vetëvendosjes, përveç zgjedhjeve lokale i paraprinë edhe mundësisë për zgjedhje nacionale. Gjua e shpërsuar e shpreh nervozizmin e partive politike, e shpreh ngërçin procedural dhe është pak a shumë përgatitje për zgjedhjet komunale, por edhe për zgjedhjet e përgjithshme. Për njohësin e rrethanave politike i merr Mushkolaj, akuzat në vazhdimësi mes PDK-s dhe vetëvendosjes janë bazë për nisje të hetimeve nga prokuroria. Këto akuza për një vend përbëjnë një bazë për nisjen e hetimeve, besoj unë, dhe organet përgjegjëse në këtë rast, prokuroria dhe policia do duhet që më njëherë fillojnë hetimet dhe të shihet nëse ka elementet veprave penale dhe të mos lihen thjesht qytetarët që të maltretohen me këtë gjuhë shumë denigruese, gjuhë linçuese, edhe akuza që për një mend tinglojnë, si më thonë, shumë kriminale ose në një rast edhe fantastiko-shkencore. Zyrtar të PDK-s dhe të vetëvendosjes ka ditë që përveç në konferenca të shpeshta në Prishtinë, edhe në rrjetet sociale po përdorin gjuhë fyese dhe shkëmbim akuzash. Pason një përmbledhje e lajmeve shkurt. Pritjet në vendkalimin kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbis në Merdar dhe të dheu i Bardhë, sa do që janë shkurtuar, vazhdojnë të zgjasin deri në një orë. Në bas të shënimeve të policisë e Kosovës, radhët e automjeteve në këto dy pika kufitare në dalje arrin deri në 200-300 metra. Zëdhënësi i policisë e Kosovës Bajram Krasniqi thotë se gjendja në përgjitha vendkalimet e tjera kufitare është normale. Kam shumë se një muaj që kur gjykata e apelit vendosi të kthejë në rigjykim rastin ndaj kryetarit të Prizrenit, Ramadan Muja, dhe 5 ish-zyrtarëve të tjerë të kësaj komune, por ky rast ende nuk është marrë nga asnjë gjykatë. Asnjëra nga 6 gjykatat themelore të Kosovës nuk janë përgjigjur deri tash gjykatës themelore të Prizrenit, e cila që nga momenti i marrjes së vendimit nga gjykata e apelit u është drejtuar këtyre gjykatave me kërkesë për marrjen e kësaj lënde.
Antari i bordit të kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, Ilir Rexhepi, përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, e ka publikuar kërkesën e këtij institucioni, që e ka ndërguar në komunën e Prishtinës më 19 korrik të këtij viti për kryerjen e obligimeve në vlerë prej 2.4 milion euro nga komuna e Prishtinës. Rexhepi midis tjerash ka akuzuar komunën se kompania rajonale e ujësjellësit Prishtina është tatuar nga komuna e Prishtinës si çdo investitor komercial për çdo tubacion të shtrirë për fabrikën e re në Shkabaj. Deri në 3 muaj duhet pritur për tu operuar në kirurgjin abdominale në gjendrën klinike universitare. Mjekët ankojnë se kanë munges të mjetëve të nevojshme për pun, e drejtuasit e QKUK-s fajsojnë Ministrinë e Shëndetësis se po i vonon mjetët për nevojat e kësaj qendre. Në anën tjetër, në Ministrinë e Shëndetësis nuk japin sinjale pozitive për zgjidhje të këti problemi. Të gjithë këta emra janë të pacientëve të cilët janë duke pritur në radhë për të operuar në kirurgjinë abdominale të qendrës klinike universitare të Kosovës. Por ndryshe nga këta, sipas Gani Bajraktarit nga Skendera, i djali i tij nuk e mori trajtimin e durr nga mantelbardhët pasi që nuk e operuan. E kum pas në spital, dhe me thonë, tek të nësi e kum qunë në spital amerikan, si më ka duf me pare me paku, kry nuk e kanë morë në durr. Se me nëshin si janë kësi pjesë të kjerëvë, do kemi komandu për Shqipëries, e është marë për neve si shtetë. Duhet me posë parë në vërtet edhe duhet me posë në gjashëm, nëse nuk i në gjashëm, kime dekë si ty për para shkallëve. Në gjashëm si Ganiu, po mendon edhe Ali Debrahimi nga Prishtina. Vetë që 3 vjetë që tu ju më kaun, e di vetë që atë më bje. Jënë këtë javë në tjetërën javë, jënë këtë qashtu burën e kam pe jurinë, që 3 mund, në rrenë nuk henë. Pse si pas e e bëndohë kërë? Pse s'ki pare. Në pas parë më jodhonë, më një herë të shti. Dhe ti kena mësuet. Sa i përket akuzave të pacientve për rishvet nga mjekët, bordi i QKUK-s i inkurajon të gjitha ata që kanë faktet i denoncojnë në organet kompetente. Jemi të interesuar si menaxhment thjesht i luftojmë të dukuri negative dhe dukurit negative nuk mund të luftohen dhe të menanuan në qofës për mene në emra. Për vonesa në operime, drejtori i kirurgjisë abdominale Rifat Bajrami jep disa arsye. Të na në kirurgji është me rëndësi që pajisja apo freskimi me aparatur të re që një 2-3 vite ka ngelë për shkak të procedurave të tenderimit, ato nuk është punë jona, ato e dinë ministeria që mirët me ato funizime, mirë për në kohën e funit ka ngelë. Në vynë, në përdonim, janë ligashura quvën aparatur të cilat në vynë shumë për shkurtimin e kohës të operacioneve, shkurtimin e dhonis terapis gjatë anestezionit, shkurtimin e dhonis të transfuzioneve se nalin dhe ndihmojnë në nalin e gjakderdeve. Mungesa atyune është evidente, ko mas kohë, se në krasim me stafin tjetër, stafi anestezologëve ka qaluë gjatë ton kohës që është kryuë. Ndërsa antari i bordit të qendrës klinike universitare, Shemsi Veseli, thotë se bugjeti ndar nga Ministria e Shëndetësisë është shumë i vogël për nevojat e kësaj qendre. Normalisht që kemi adresuar, bile dhe janë edhe tash edhe adresimet e fundet që kemi ardhë në situatë, jashtëzakonisht të alarmante, shqetësuese në mungesë të mjeteve, materiale që ata nuk i kanë udhëheqë procedurat e prokurimit, dhe në anën tjetër përgjigja, do të thonë, vjen nga nere nga dashme, apo dhe furnizime me mjete materiale. Me problemet e klinikave të QKUK-s janë të njoftuar edhe në Ministrinë e Shëndetësisë. Thonë se nevojat e QKUK-s dhe 7 spitaleve të përgjithshme në Kosovë janë në vlerë prej 27 milion euro. Ky koncept dokumenti që QKUK-s është shqyrtuar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila e ka përcjellë në Këshillin Nacional për Investimet të Qeverisë e Kosovës, ku është miratuar gjithashtu. Në hapat e ardhshëm mbi mbetet qeverisë së re që të aranzhojë format më të përshtatshme të financimit të këtij projekti përmes kredive apo formave të tjera, që të ndihmojë QKUK-n dhe spitalet e përgjithshme të kenë pajisje më të reja dhe të rrisin nivelin e cilësisë së shërbimeve shëndetësore. Kanë kaluar 4 vjetë që kur kuvendi miratoj ligjin për odat e profesionistëve shëndetësor, por deri më tash ato nuk janë funksionalizuar ende në tërsi. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se janë duke punuar që odave të bartën kompetenca shtesë. Pesodat e profesionistëve shëndetësor, oda e mjekëve, e farmacistëve, oda e stomatologëve, e fizioterapeutëve dhe oda e infermjerëve kanë filluar të funksionojnë, por pa kompetenca të plota.
Kryetarja e Odës e fizioterapeutëve Dafin Ibrahimi thotë se me gjithë përgatitjet për funksionim të duhur, ende kanë disa mangësi. Oda e fizioterapeutëve të Kosovës tash nga koriku i këtij viti, në fundi korikut, ka fillu me gjitha kompetencat e pluta për funksionimin e rilicencimit. Ende jemi në funksionim pa kompjutera, pa printera. Ndërsa, kryetari i Odës e farmacistëve Zehadin Gashi thot se si Odë kanë pranuar kompetencën në fundit atë rilicencimit dhe nuk kanë probleme me funksionim. Oda farmacistëve ka kryu obligimet e veta, si në procesin në mbarqes kompetencave, ashtu edhe në ushtrimin e funksionit saj. Ne kemi arrit që të krijojmë kushte për gjithë farmacistët e Kosovës që të rilicencohen, procesi cili fatkeqësisht këto 17 vitet e fundit nuk ishte bërë. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se odave të profesionistëve shëndetësor kompetencat po u bartën në vazhdimësi. Kompetencat që u janë bartur kanë të bëjnë me çështjet etnike, rilicencimin dhe akreditimin e programeve për edukim të vazhdueshëm profesional. Kompetencat e tjera do t'u bartën në vazhdimësi deri në pavarësimin e tyre të plotë dhe varësisht prej gatishmërisë së tyre për t'i ushtruar ato. Odat që kanë bashkëpunuar më tepër tashmë i kanë marrë përgjegjësitë e tyre dhe Ministria e Shëndetësisë pret që një zhvillim të tillë tash edhe tek Oda e mjekëve. Ndërsa në shoqatën e pacientëve thonë se funksionalizimi i plot i odave të profesionistëve shëndetësor po qalon shkaku i mungesës së vullnetit politik. Aty duhet një shtytje politike, si më thonë një përkaje, në ashtë apë nivellit qeveritar, jo vetëm prej ministrit, që me fillu, me formu rregulloret, pak ma profesionali, unë është për shembull tek oda stomatologëve, ka të lashe se banë rregulloret, po kjo dalin problemet, dhe thotë nuk po muj me marrë vetën, po ipën ka pa kompetenca, po shkojnë nga dalë. Në odën e fizioterapeutëve dhe odën e farmacistëve thonë se si pas ligjit, kompetencat është dashur të bartën qysh në vitin 2016. Është e kalu më tepër se një vitin e gjysëm. Dhe normal që është shke ligji, janë të i kalu, kalu periudat e bartjes e kompetencave, pavarësimi, mbështetja, ka qenë mangët. Kanë mund të shkojnë pak më shpejt, mirë po dihet në institucione si çdo kund ekziston ajo birokracia e cila nuk e ka gabimin ta qyesh të pengesën e adresume, po gjithë njëri ja bar tjetrit. Ndryshe nga oda fizioterapeutëve, farmacistëve, mamive dhe oda infermierve, oda e mjekëve ende nuk ka pranuar kompetencat nga Ministria e Shëndetësisë. Sipas kryetares së kësaj ode, Zulfie Hundozi, ministria nuk u ka dhënë kompetencat që i kanë kërkuar. Janë shpërngulur nga fshatrat, kanë mërguar në përbot, por çdo vit lënë takim për të shuar mallin për vendlindjen. Është ky viti i dytë që banor të fshatrave Hajkobil, Dabishec dhe Glogovic të komunës së Prishtinës umblodhen në Hajkobil për të takuar familjar, miq e profesor, por edhe për t'ia përcjellë gjeneratave të reja traditat e kësaj pjese të Gollakut. Pas 20 vitesh takohet nxënësi me arsimtarin. Aziz Bajrami nga fshati Hajkobili, komunës së Prishtinës, arsimtar, thot se u emocionua kur u takua me nxënësin e tij Alem Osmani, i cili tani jeton në Gjermani. Tani, kur e posh, veç nuk mujta në fillim me i thonë nemen, se nuk e njofta, është kohë e gjatë që si jemi po, për ndryshe jemi bashkë fshatarë, edhe unë jam i këti fshati, i fshati Hajkobili, ky nxënësi imi ka qenë, dhe tash, sa du taku, merdë shumë mirë, kur e posh, bile pak a shumë, më moshën pak sytë lëtë, sepse profesion e bëndë vetën, tani jam në pension. I gëzuar për këtë takim me mësuesin e ti, ishte edhe nxënësi Azizit, Halim Osmani. Po po ta mësionë, se që s'po ta mësionë, të është një mësus, mësusimi parë, dhe që po ta në djenët mira për tonë. Një mërgjimtar tjetër kërkon që të ketë organizime më të shpeshta. Sa ma shumë të bime që të ketë, ashtë ma mirë për tardëmi tonë, për fëmi tonë, për pasarës tonë, për arsye se ata, kur kanë takime të tila, ata më shërohen me familjet, me vendlindjen, me adhëjëm, dhe kështu që sa ma shpeshe vimi, sa ma shpeshe takohemi, dashuria është me amodhe për vendlindjen. Gani Bekteshi nga fshati Glogovis të regon se cili ka qenë qëllimi i këti organizimi. Qëllimi i këti organizimi është që spoku mbranda 30 vitet një ndjerës në zvetit, nuk është mojtë në manifestimi t'il 10, ka qenë Dabishec, kemi kalu shumë mirë, kanë pas njerë në rëtalgji shumë të modhe, pra është se ka 30 vite që nuk e nëtë në zveti.
qëllimi është nifën, dvin dhe spaku të shtohet emni edhe perspektiva këtij vendit. Megjithatë, në mesin e shumë banorëve ka të tillë që apelojnë që organizimet e tilla të jenë më kuptim plota. Ky organizim po mbijet të dikun e dikun jo, se pak gjin. Se këtu e dihune që konë 5-60 shpijgjin, e sot me marë 5-60 vetë këtu, është pak. Në këtë mbledhit të banorëve të kësaj anë dhe atyre që jetojnë në diasporë nuk munguan aktivitetet sportive. Ishte kjo magazina informative 21 Live News. Për më shumë informacione vizitoni portalin ton rrtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, mirëmbetje.